Bi 20 persona mes të cilve dhe fëmi gjetën vdekjen gjatë përleshjeve mes forcave qeveritare dhe protestuesve në Siri, nërsa një greve për gjithshme paralizoi disa pjesë të vendit. Mira njërës dole në përruk duke kërkuar largimin nga pushteti presidentit Bashar al-Assad. Këto zhvillime ndodhën dërsa Assad bante një takime një delegacion të lidhjes arabe, e cila refuzoj të adëbën të Sirin nga organizata, por këmgulli në dialog me sqeveris dhe përfajsuesve të opozitës. Autoritetet siriane nga anë atjetër organizuan një manifestim për të treguar mbështetjen për presidentin në krye qytetin Damask. Kryeministri i Katarit Sheikh Hamad bin Yasim bin Jaber Tani deklaroi se takimi ishte i ndershëm dhe miqësor dhe se qeveria siriane po kërkon të arrijë një zgjidhje, ndërsa zëvendës sekretari i përgjithshëm i lidhjes arabe Ahmed bin Teli tha se presidenti nuk i kishte pranuar të gjitha iniciativat që ju parashtruan, me gjitha të ai nuk i refuzoj kërkesat e tyre. Qëllimi në kryesor është të ndalim gjakderdje në Siri, tha aji. Bisedimet me ministrat e jashtë të do të vjojnë dheri në 30 e torë. Pak ditë më pare, Amnesty International publikoj një raport ku akuzon të forcat qeveritare siriane për torturimin e protestuesve në spitalet qëtetrore, ku thuej se autoritetet i kanë shëndëruar ato në instrumentat të represionit.